Kur i kthehemi sërish Mario, siç e tham edhe në hapje të programit, në fakt ne sot do ta mbyllim kështu me një temë mjaft interesante. Ne e dim tashmë sezoni verës ka ardhur, i nxehti ka nisur dhe rrezet e diellit janë akoma dhe më të forta. Dhe domosdoshmërisht ne duhet të përdorim syzet e diellit për të mbrojtur apo jo. Ato që kanë dëshirë kanë përshtypje, nuk shumë nuk është i preferoj shumë. Ti nuk i preferon shumë, ëh? Por gjithsesi ato që i kanë dëshirë, pse jo, por a janë të dëmshëm me këto? Të nuk e dim? Të nuk e dim, ne ta diskutojmë, por fillimisht, si pas specialistëve, gjatë periudhës së verës, por në përgjithsi edhe gjatë pjesës tjetër të vitit, syzet e diellit janë të domosdoshme, veçanërisht në kohët e sotme, ku shtresa e ozonit ka filluar të hollohet dhe kjo bën që rrezet e diellit të godasin edhe më fort, dhe të përdrejt mbi ne. Mirpo në këto kushte, një palë syze të mira të diellit janë të afta të na mbrojnë nga rrezet e dëmshme, të cilat janë përgjegjëse kryesisht për dëmtime në pjesën e jashtme dhe të brendshme të syrit. Por për më shumë detaje, ne kemi të ftuar Besa Voka okuliste. Besa, mirëmëngjesi. Faleminderit që jeni me ne. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Sa na mbrojnë syzet e diellit? Na mbrojnë shumë në vërtetë. Faktikisht këtë sezon, këtë periudhë. Na mbrojnë shumë. Dhe doja të bëja një replikë të vogël. Pacientët ose njerëzit me sy blu janë akoma më të ndjeshëm ndaj ndriçimit ultraviolet. Po, po, Mario. Pasi nuk e kanë atë mbrojtje natyrale që është pigmenti i risit dhe janë akoma më të ndjeshëm edhe akoma më po jeshil, kanë kam jeshil apo? Jeshil ose blu, këto që kanë mungesë të kaltër. Kanë mungesë pigmenti në të vërtetë dhe drita nuk absorbohet dot nga pigmenti dhe nuk mbrohet dot ashtu siç do mbrohesh tek një njëri tjetër me sy boj kaf, me kaftë. Pra duhet i mbaj pak. Duhet i mbash patjetër. Sepse mbajtja e syzeve të diellit shumë e këshillueshme edhe për efektet anësore që ka dielli në sy. Edhe një nga gjërat që ne kemi parë dhe janë vërtetuar është ekspozimi i gjatë ndaj rrezeve ultraviolet shkakton katarakt në moshë më të hershme, pra perdën e syrit, siç njihet. Mund të shkaktoj, mund të jetë një nga faktorët që mund të shkaktoj degeneracion makular të lidhur me moshën pas të 65-70 vjeç. Ekspozimi shumë i gjatë ndaj rrezeve ultraviolet, mund të kemi edhe dëmtime të mirëfillta, që ne i quajmë dëmtime nga drita e fortë, photic retinopathy, retinopatia fotike nga ekspozimi ndaj dritave shumë të forta, siç është reflektimi siç ndodh në borë, në sipërfaqe shumë të bardha, ku ndodh reflektimi i dritës, edhe mund të kemi dëmtime të mirëfillta, të cilat ulin edhe pamjen. Ne quajmë pamjen më të mirë të korrektueshme dhe kemi vënë re që mund të ulet gati 10%, pra nga një njerëz që mund të shikojë 100%, mund të shohë 80-90% vetëm nga dëmtimi që ka ndodhur nga drita e fortë, sidomos nga ekspozimi në borë, në sipërfaqe të bardha që reflektojnë dritën dhe japin dëmtime të vërteta në retinë. Çfarë? Doktoreshë thoni që na mbrojnë syzet e diellit, por a na mbrojnë në momentin që kemi ose mbajmë syzet e diellit që nuk janë të kualifikuara? Certifikuara. Syzet që nuk janë të certifikuara nuk kanë mbrojtje në ultraviolet. Dhe nëse nuk e kanë këtë mbrojtje, atëherë zërat e ti nuk po mban syze dielli. Pra ti po mban një xham të errësuar, po jo një xham të certifikuar i cili ka mbrojtje totale 100% ndaj rrezeve ultraviolet A dhe B. Dhe gjithmonë tek syzet që ne blejmë duhet shikojmë mbrojtjen 100% UV400. Pra nëse ne shikojmë këtë dhe ka disa gjëra që ne i kërkojmë kur duam blejmë një palë syze dielli. E para kërkojmë çfarë mbrojtje kemi ndaj diellit. E dyta shikojmë kur janë prodhuar këto lente dhe sa kohë që ndrojnë nëpër dyqane optika etj etj. Është mirë që të blejmë ato koleksionet e fundit, pasi këto brumi i lenteve kur qëndron për vite të tëra, fillon dhe ndryshon. Dhe nuk ka të njëjtat veti dhe të njëjtin cilësi siç do ishte një lente e prodhuar dy sezonet e fundit. Kështu që është e rëndësishme të shikojmë këtë gjë. Pastaj gjëja tjetër që duhet shikojmë është edhe për njerëz të caktuar që bëjnë shumë aktivitete, për shembull, që qëndrojnë për kohë të gjatë në ujë apo bëjnë aktivitete në det, në aktivitete ujore, apo që qëndrojnë bëjnë aktivitete në borë gjatë dimrit, duhet marrin përveç këtyre lenteve, mund të marrin edhe lente të polarizuara, që janë që kanë një veti edhe më të shtuar ndaj reflektimit të dritës dhe japin një qetësi më të madhe kur ti vendos, nuk japin atë lodhin e syve, të mbrojnë ndaj ndriçimit të fortë të diellit, i cili jep dëmtime të vërteta në sy. Dhe gjithashtu japin edhe një qetësi, nëse ti do ekspozohesh për një kohë të gjatë. Ne i rekomandojmë shumë në pacient, në persona të cilët ngasin makinën, qëndrojnë për orë të gjata në timon, pra do ishte më mirë që të përdorte një palë syze dielli që kanë edhe këtë mbrojtje në e këtyre dritave reflektuese që janë të polarizuara, sepse japin më shumë qetësi, japin më shumë relax për orë të gjata ngarje makine. Edhe lodhjen e syve.
Dhe vërtet i këshilloj, nuk është të thënë që patjetër të blihen brandet më të mira me kostot mëdha të syzeve të diellit, por ekzistojnë dhe brenda në treg që i kanë të gjitha këto veti të certifikuara dhe me një kosto shumë më minimale se sa brenda që shesin edhe fashion. Pra, edhe pjesën e bukurisë, për pjesën e fashionit, edhe sigurisht që kushtojnë më shumë. Edhe këtu do të ndalemi në fakt, sepse ne dimë tashmë një pjesë e madhe që të rindve i përdorin syzet e përditshme të trendeve të fundit të modës, por realisht, sa informacion kemi ne ose ku shkojmë i blejmë ato syze? Interesohemi për ditur sa na mbrojnë këto syze kaq në të momentin ndaj diellit? Në përgjithësi, syzet e diellit që janë nga brende prestigjioze kanë një certifikat sigurie dhe sigurisht që kanë një mbrojtje. Pra, kanë një mbrojtje. Patjetër, dhe kanë edhe një certifikat dhe kjo është shumë e rëndësishme për të bërë edhe dallimin midis një palë syze dielli fake, pra që janë jo të vërteta, që mund të jenë të kopjuara mirë, dhe një palë syze diellit të cilat janë vërtet të certifikuara me lente që janë vërtet të polarizuara, vërtet ka një cilësi të mirë të lentes dhe bëjnë diferencë në qetësimin dhe relaksin që japin syrit. Po, zëresh është kthyer në një trend, duket, mbajtja e syzeve të diellit edhe në ambiente të mbyllura. Është e lejueshme, e këshillueshme kjo apo më shumë na dëmton se në ambiente të mbyllura nuk do ta preferoja. Arsyeja sepse kjo ul normalisht nëse ti qëndron në një ambient të mbyllur nuk ka as rreze ultraviolet, pra je praktikisht i mbrojtur dhe të ul edhe cilësinë e shikimit. Nuk do ta preferoja, ajo është çështje preferencash. Ne të vetmit njerëz që i këshillojmë të mbajnë syze dielli në ambiente të mbyllura janë vetëm pacientë që i kemi operuar. Pra që kemi bërë një ndërhyrje kirurgjikale, që kemi zëvendësuar kristalinin natyral me kristalin me një lente intraokulare dhe në ditët e para, muajin e parë dhe dy javët e para pacienti ka një reflektim shumë të madh pasi nuk është kristalini natyral që e absorbon një pjesë të dritës dhe pacienti ka vështirësi dhe duket sikur çdo gjë është shumë e bardhë. Edhe i këshillojmë që okay, 2-3 javët e para mund të mbani syzet në ambiente të mbyllura dhe pastaj syri do adaptohet dhe do kalosh pastaj në një person normal që i mban vetëm kur ekspozohet në diell. Por gjithashtu ne duam të dimë që a ka një afat sa duhen mbajtur syzet e diellit nëse jemi gjatë gjithkohës të ekspozuar në diell, pra 1 orë, 2 orë, 3 orë. Palimit. Nëse jeni të ekspozuar në diell, duhet mbajtur gjithkohës syzet e diellit. Dhe ajo çfarë bën diferencën pastaj për të mbajtur është cilësia e syzeve të diellit. Sepse nëse ke zgjedhur diçka që të pëlqen, që nuk është e rëndë, që qëndron mirë në sy, që ka një plastik të mirë, pra një acetat të mirë, që nuk është i rëndë si syze diellit, që qëndron mirë, që shikon qartë, ti mund t'i mbash pa problem gjatë gjithë kohës që je ekspozuar në diell. Dhe realisht ne mjekët këshillojmë që të mbajnë gjatë gjithë kohës që ekspozohesh në diell, sepse kanë vërtet mbrojtje, e para mbrojnë nga kancerat e lëkurës përreth syrit. Mbrojnë ndaj zhvillimit të hershëm të kataraktës, degeneracionit makular, dëmtimeve që mund të ndodhin nga ekspozimi i gjatë të kornes, që ne quajmë ndonjëherë sepse edhe korneja digjet ka qeliza epiteliale dhe digjet njësoj siç digjet lëkura kur ti qëndron për një kohë të gjatë në diell në plazh dhe mbajtja e syzeve të diellit të mbron nga djegja, nga dielli njësoj siç mbron kremi i plazhit trupin nga djegja. A janë të shtuara raste tashmë në sezonin e verës dëmtimet nga e syve ndaj diellit duke marrë parasysh që ne qëndrojmë tashmë sidomos pacientët që janë me kompleksitet më të bardhë, siç është djali që është me sy të kaltër. Po të qëndroni juve që jeni me bojkafe në diell dhe po të qëndroni djali në të njëjtën orë ekspozimi në diell, marrjes do t'i skuqen më shumë syt mbas dite, do t'i ketë më të lodhur, do t'i djegin më shumë, do t'i lotojnë më shumë, për shkak se ka absorbuar më shumë dritën e diellit dhe ka dhënë djegje nga dielli. Dhe është vërtet djegje nga dielli, sepse nga dielli ekspozimi në diell siç digjet lëkura dhe ato bien qelizat epiteliale të kornes dhe qelizat epiteliale të konjunktivës, edhe japin këto simptomat e djegjes, sikur ka diçka brenda në sy, sepse pastaj do zëvendësohen me qelizat e reja. A sjell ndonjë dëmtim pas, pra është e vazhdueshme apo mund të rikuperohet? Ato që janë sipërfaqësore, nuk janë permanente, sepse të gjitha qelizat e sipërfaqes okulare zëvendësohen vazhdimisht, siç zëvendësohen qelizat e lëkurës. Prandaj ne këshillojmë fort mbajtjen e syzeve të diellit. Dhe mundësisht të jenë të certifikuara, të kenë një certifikat sigurie që kanë vërtet mbrojtje ndaj dritës ultraviolet A dhe B. Po flasim për të mirat që ka mbajtja e syzeve të diellit, po a ka efekte negative mbajtja e syzeve të diellit, ndoshta edhe në aparencë, ndoshta një vizë mos gaboj që krijohet këtu në pjesën e hundës, ka shumë të bëjë zgjedhja e një skeletit të përshtatshëm. Siç e thash, domethënë jo vetëm zgjedhja sipas modës, por zgjedhja qëndrimi i mirë në sy, pra mund të jenë disa brande
për shembull në preferencat e mia, se çdo gjë është zgjedhje personale. Unë personalisht nuk preferoj brande që janë shumë të rënda, pra syze që mund të duken shumë pompoze, po janë të rënda dhe ti nuk mund t'i mbash gjithkohës në sy. Edhe preferoj gjithmonë që të shikoj dhe peshën e syzeve të diellit, pra të jenë sa më të lehta, që të ke mundësi ti mbaj dhe mos ta ndjej që kanë vënë syze dielli në sy. Edhe ka brande që janë me vërtet shumë të lehta. Çfarë duhet dinë ata persona të cilët vinë dhe blejnë syzet e diellit? Ndodh që ka dhe persona të cilët mbajnë në përditshmëri syze, pra. Dhe për të parë. Bën një ndryshim, mos gaboj. E dinë që xhamat e syzeve të diellit janë më të errta. Po, bën ndryshim lentesh, mos gaboj. Patjetër, dhe sa më i errët i xhami, aq më e madhe është mbrojtja ndaj diellit, edhe aq më komfort ke. Por sigurisht duhet zgjedhur dhe ambienti, më thon ku do përdoren këto syze dielli, domethënë nëse do jemi në plazh, sigurisht reflektimi nga uji dhe nga sipërfaqet, nga rëra, reflektimi është shumë herë më i madh. Dhe do preferohesh në syze dielli, të cilat janë më të errta, kanë mbrojtje më të fortë ndaj reflektimeve dhe mundësisht të polarizuara. Unë i sugjeroj fort për syze të polarizuara dhe me mbrojtje të mirë ndaj diellit, sidomos në plazh. Kurse në qytet mund të jenë me jo aq shumë të errta, se mbase përpengojnë aktivitetet jetësore, që mund të bëj diçka, shpejt e shejt shikon diçka edhe në telefon me syze dielli, pra mund të jenë jo shumë të errta ose mund të jenë me gradient. Dhe mund të kesh disa palë syze që i përdor në aktivitete të ndryshme. Pra në plazh, në bor, në qytet, në ambiente që nuk janë shumë të ekspozuar në diell, dhe këto i përshtat pastaj sipas nevojave. Profesoresh, fëmijët apo të rriturit janë më të ndjeshëm nga drita dhe ato qëllohet? Fëmijët janë më problem për të mbajtur syze dielli, jo se ne nuk këshillojmë. Pikërisht, sa do pyesja. Nuk i mbajnë. Nuk i mbajnë dot sepse janë shumë hiperaktiv, ju bien, vrapojnë dhe është e vështirë dhe neve tek fëmijët këshillojmë shumë kapele. Të paktën, okay, nuk mbajnë dot syze dielli sepse do vrapojnë, i bien, syze të dielli duhet të jenë pastaj ti vendosim me lidhse sepse ai gjithkohës është duke vrapuar, nuk është se do qëndroj edhe në diell. Dhe ne gjithmonë ju rekomandojmë, okay, nëse nuk mbajnë dot syze dielli, të paktën mbaj kapele gjithë ditën kur ekspozohesh në diell dhe kur je në plazh. Edhe tani për shkakun bëjmë shumë vizita fëmijësh që i shikojmë me sy të kuqe, me një alergji që ka dhënë dielli, konjunktivit alergjik nga dielli, dhe gjëja e parë që ne këshillojmë është mbajtja e kapeles, ekspozimi jo në diell të fortë, edhe syzet e diellit nëse është e mundur. Po për ata persona që kanë dhe probleme me syt, pra çfarë syze i sugjerohen? Di që ka dhe persona që mbajnë syze që janë që janë optike dhe diell. Po patjetër ekzistojnë mundësi për ata që kanë numra syzesh, neve bëjmë syzet, domethënë neve sigurisht mund të bëhen, mund të ketë dhe me numër, dhe syze dielli me numër dhe me mbrojtje ultraviolet, gjithashtu edhe të polarizuara, por ne në përgjithësi tek këto pacientë që kanë numra syzesh, i bëjmë fotokromatike dhe transition. Tani ne kemi kaluar në përdorimin e syzeve transition, pasi mbrojtja është më e madhe ndaj rrezeve ultraviolet, pasi dhe errësimi i këtyre syzeve është 78%, 80%, në ndryshim nga fotokromatiket, që është 48-50%, dhe syzet transition kanë këtë që edhe kur futesh në ambientet të brendshme, zbardhen më shpejt, dhe me njëherë pra të siguroj një shikim më të qartë, se sa syzet fotokromatike që duan disa minuta që të zbardhen, dhe janë qëndrojnë pak të errta në ambiente, derisa të zbardhet nga, do të thënë derisa të bëhen që ti të lexosh pas televizorin dhe ti përdorësh në ambiente të mbyllura. Por dëmtimi i diellit, a rrin të na çojë neve deri në këtë fazë që ne të detyrohemi të marrim dhe syze me numër? Mundet? Jo, me numër jo, nuk shkakton. Nuk shkakton. Nuk shkakton numra në sy. Nuk shkakton të dëmtimi, pra që dëmtime mund të kemi shikim të qartë. Anomali refraksioni jo. Ama një nga dëmtimet që shkakton dielli dhe është i vërtet shkaktuar në që ne quajmë fotik retinopati, që shkaktohet nga ndriçimet e forta, nga dritat e lazerit, nga eklipsi, nga reflektimi i borës apo sipërfaqeve të tjera që reflektojnë shumë, është dëmtimi i qendrës së shikimit nga dritat e forta. Dhe gjithmonë ne themi mos përdor drita lazeri, mos e vendos dritën, edhe drita e celularit kur është e fortë, mos e hidh direkt në qendrën e shikimit, sepse këto mund të japin dëmtime të qendrës së shikimit. Dhe duhet të kemi kujdes në këto dëmtime. Doktoresh, apo si i këshilloni ju qytetarët, dhe a janë ndërgjegjësuar, pra një pacient si unë, cili nuk mbaj asnjëherë syze dielli, sa e vështirë është ta bindësh që të mbaj syze dielli, se është fund ditës mirë për shëndetin e tij. Është shumë mirë për shëndetin e tij dhe fatmirësisht juve nuk punoni në ambiente të hapura, por neve për shumë vëmëre gra që janë 40 vjeç dhe ne i nështrohen operacionit të heqjes së kataraktës, për shkak në zonat e lushnjës, të cilët qëndrojnë gjithkohës në zonën bujësore. Në zona bujësore, dhe jo vetëm që ka një plakë shumë të madhe, dhe kur e shikojmë themi si ka mundësi që jetë 40 vjeç, sepse dielli të plak lëkurën,
të plak syt, të plak çdo gjë dhe është një sulm për lëkurën dhe për syt. Dhe gjithmonë themi, si është e mundur që është 40 vjeç, se ngjan vërtet sikur është 10, 10 apo 15 vjet më e madhe, dhe ndërkohë ka edhe patologji që nuk duhet ishin në moshën e këtyre njerëzve që punojnë dhe ekspozohen në një kohë shumë të gjatë në diell. Unë do të rekomandoja që të merrë një palësyze të certifikuara, mundësisht të sezoneve të fundit, sepse nuk do preferoja syze që kanë qëndruar për një kohë shumë të gjatë, se ne shikojmë me lentet, se ne kemi optika dhe shikojmë me lentet, kur shesim syzet e lentet që i japim pacientve në përdorim me numër, dhe shikojmë që kur i përdor pacientit, po themi 2 vjet, e shikojmë që ai xham, brumi i xhamit fillon dhe konsumohet, prishet edhe duke qëndruar dhe kot. Dhe prandaj edhe syzet e diellit duhen marr koleksionet e fundit, pasi nuk kanë qëndruar shumë gjatë nëpër dyqane, nuk kanë ndryshuar brumi lentes, nëse qëndrojnë për vite të tëra. E dyta, të jenë të certifikuara dhe të kenë mbrojtjen ultraviolet, të jenë në një acetat që nuk jep alergji për lëkurën, që mbahet kollaj, sepse këto që kanë cilësi, këto kanë ndryshim nga një syze që e blen pazari, po themi, që e blen syze dielli me një kosto shumë të ulët. Tek mbrojtja, edhe tek cilësia e syzës. Doktoresha, shumë faleminderit që ishim në këtë mëngjes dhe gjithësia që na ndau. Këshillat me ne. Faleminderit shumë. Mirë, mbyllim dhe sot programin për ditën e sot me Mario. 3 orë kaluam shumë shpejt me këtë dinamika dhe tema mjaft interesante për të diskutuar. Mirë, po ne do të shihemi sërish nesër nga ora 6 deri në orën 9, këtu në Mëngjesi Shqipëri dhe mos ju ndani kanalit Radio Televizionit Shqiptar sepse keni një programacion shumë të gjerë. Deri atëherë, mirupafshim. Mirupafshim.